cila është urtësia e natëve të mëdha në Islam? Çka është nata e Isras edhe Mi'rajit? A është e vërtetë se profeti Muhammed ka udhëtuar në qiell? Çka simbolizojnë 7 palë qiellit sipas kuptimit ezoterik? A na lejon soditja shpirtënore ta shohim dhe ta përjetojmë botën në mënyra të reja ashtu siç e përjetoi profeti Muhammed? Çfarë mund të bëjmë që ta kultivojmë më tej shkëndijen e hyjnore që gjendet brenda nesh? Për më tepër, qëndroni me ne. Përshëndetje miqtë e mi të filozofisë islame. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Festimi i natëve të mëdha nuk ka qëllim na me hangër hallve, e as nuk është një farllëj ceremonie argëtimi, por ka për qëllim afrimin e njerëzit pak më pranë qendrës së tij. Në Islam, siç e dim, janë të shënuara 5 natë të mëdha. Edhe bashkitë tona islame në kalendarin e tyre i kanë të shënuara natën e Ragaibit, Beratit, Mevludit, natën e Kadrit, natën e Isras dhe Mi'rajit. Mirë po, fatkesia më e madhe është se shumica e këtyre hoxhëllarëve nuk e kuptojnë urtësinë e tyre. Kjo tregon se sa poshtë kemi ra. Realisht këto natë mëdha, nëse i shikojmë me synin e ezoterikës, përshkrujnë realitetin Muhammedan. Edhe me kamatet e profetit Muhammed, ose thonë ndryshe, stacionet shpirtnore të profetit Muhammed. Të fillojmë një nga një shkurtimisht. Ragaibi përfatësën kur shpirti i profetit Muhammed ka ardhë prej alem el melekut, prej intelektit universal, edhe është mishrua në barkun e nanës ti e minës. Lejletur Ragaib, që do të thët nata kur plecohen dëshirat, si duket e minës, Abdullahit, po edhe njerëzve të asaj kohë jo shplecua dëshira, ku Zoti ka bo emen që me ardhë drita e njerëzimit edhe mu në gjizë mas pari në trupin e nanës vetë e minës. Pastaj, 3 muaj me vonë dikur, i kemi natën e Beratit, si pas mësimeve dvjetra gnostike, thuhet që nata Beratit përfatësan kur nana e mine, për herë të parë e ka dëgjua profetin Muhammed gjallë. Si duket tani, truni profetit Muhammed ka fillu të formohet, pra i ka hi një farforme shpirti i jetës. Pasta e kemi natën e Mevludit, që dhe të thët kur ka lind pejgamberi a.s. saktësisht, nëse meret prej Ragaibit, deret e nata Mevludit i ka dikun prafërsisht i ka 9 mujdit. E keni parasysh ka dallim, ka polemika se kur është saksisht nata Mevludit, edhe kur janë të ndetë mdha, mes sunive dhe shetve, por prafërsisht mes Ragaibit edhe Mevludit janë 9 mujdit, sa që ndrën edhe fmiu në barkën e nanës. Pastaj kemi natën e Isras edhe Mi'rajit, natën kur profeti Muhammed e ka gjetë hynoren, është takua me Zotin, edhe zemra e ti ka shëndrit. Pastaj kemi natën e Kadrit kur pejgamberi a.s. është bë njeri kuranor, dhe në ta ka zbrit Kurani i shejt, ku me pas gjatë 23 vjetve është artikulue në gojën e tite të bekuar. Kur lidhen se bashku këto momente, dashën miq, pikturoj një hartë të gjallë të përvojave personalet profetit Muhammed dhe na kujtoj neve besimtarët rrugët që duhet të ndjekim edhe na në jetën tonë. Ideja për mes kujtimit të këtyne netve të mdha ishte që të provokoj pak vedia e besimtarit. Gjatë netve të mdha besimtarit e ishte ma pranë Allahot, të zbriste në shpirtin e vetë sa me shumë shejtëni. Kjo pra është filozofia ta quaj ashtu e kuptimit natës madhe. Të mos zgjatem shumë këtë pikë, le t'i kthehemi temës tonë. Cila është historia e traditës së Isras dhe Mi'rajit? Çka thot kjo histori? Viti 619 ishte i njohur si viti i trishtimit, sepse
Në historinë e profetit Muhammed ndodhen dy ngjarje të dhimbshme. I vdiq gruaja e tij Hatixha dhe xhaxhaji i tij Ebu Talibi e la vetë. Si rridhoi profeti Muhammed, paqja që mbi të dhe familjen e tij, mbeti vetëm dhe përpasoi komuniteti musliman përjetuan nga çmime gjithnjë e në rritje në Mekë. Profeti Muhammed gjatë kësaj kohë vizitoi qytetin e Taifit për të pratikuar tauhidin dhe për të kërkuar azil nga shtypësit Mekas. Por edhe kur shkoi atje, edhe atje e tallën, e ndoqën, e përsekutuan dhe e përzuan nga qyteti. Pra, errësira e natës kishte kapluar horizontin dhe mbi natyrën natyrore heshtja mbretërente. Në mes të kësaj fatkeqësie, tradita islamike thotë se profeti Muhammed kishte përjetuar një përvojë ndriçuese të botës tjetër, e cila njihet ndryshe edhe si nata e Isras edhe Mi'rajit. Tradita thonë se gjatë muajit Rajab, profeti Muhammed e ka bënë një udhtim gjatë natës prej Mekës në qytetin e Jeruzalemit. E ka vizituar xhamin Al-Aqsa dhe nga atje është ngrit në qielli, pra ka shkuar në Mi'raj. Kur ka shkuar atje, ajo është takuar ball për ball me profetet e mëparshëm, u pastrua dhe ka marrë disa udhëzime për numrin e lutjeve që komuniteti musliman duhet të bante çdo ditë. Tradita kryesore që flet për këtë ngjarje thotë se profeti pas lutjeve të mbrëmjes kishte shkuar për të fjetë në shtëpinë e Ummuhanit, që ishte motra e Hazreti Aliut alayhi salam. Dhe në ndërkohë dëgjoi zonin e Xhibrilit, i cili tha: "Këtë natë ti duhesh me ardhmë me mua dhe me kalua hipur mbi kafshën burak që kishte krah." Xhibrili përmes burakut e transformoi ose e transportoi pejgamberin alayhi salam nga Mekka në Jeruzalem. Ai hyri aty në Jeruzalem, siç thamë edhe u fal me profet e Zotit. Pastaj pjesa e dytë e udhëtimit thotë se profeti më pas u ngrit në qiell, në qiellin e parë, 2, 3, 4 deri te qielli i 7. Dhe jo vetëm, por profeti shkoi përtej pemës së Sidratul Muntaha, që ishte një prag të cilin as angjëlli Xhibril nuk u lejua ta kalonte. Këto profetit ju dha një vizion i Zotit të tij dhe pastaj ai u kthye me burakun në Mekë përsëri. E gjithë kjo brenda një nate, sikur të ndalën të koha që shtojnë disa hoxhëlar. A duhet me i kuptue këto tërgime edhe këto përshkrime profetike që ka ndodhë atë natë fjallë për fjallë? Pjesa e pare djetarve menojnë që i gjithë këtë tërgim, i gjithë këtë ngjarje, krejtë këto ajete dhe hadithe duhet mu marë bukfalisht fjallë për fjallë. Ata konsiderojnë që Isra'i dhe Mi'raji ndodhi fizikisht me trup edhe me shpirt. Profeti Muhammed udhtoi Isra, pra natën, prej Mekë në Mesjidul Aqsa në Jeruzalem dhe pastaj prej aty të bëni Mi'raj. Mi'raj do të thonë ngritje. Prej Jeruzalemit në katin e parë, 2, 3, 4 shkoi e pa Ademin, profet me radh, Isën, Alislam, Ibrahimin, derisa kaloi 7 palë qiej, edhe shkoi te froni i Zotit. Si pas anës si përfasore të disa haditheve, kjo udhtim ishte i mrekullueshëm. Pastaj profeti vazhdoi derisa shkoi në Bejtul Ma'mur dhe në Sidratul Muntaha, një pem lotusi që ishte në fundin e qiellit 7, dhe pastaj arriti te kufiri që askush nuk kishte kaluar më parë përveç profetit Muhammed. Dihet se distanca midis këtyre dy destinacioneve është dikon parafërsisht 1239 km në vijë ajrore. Dhe një aeroplan për me kaluar këtë distancë afërsisht bën një orë gjysmë mas pakti. Sipas tyre, gjithë kjo distancë ishte kaluar në sekonda. Ndërsa të udhëtosh nëpër qiell, do të thotë që trupi i njeriu të bëhet një farë, ta quaj ashtu, një farë anije kozmike që i përballon shtypjes së ajrit, i përballon edhe temperaturës minus 200 gradë Celsius që është në kozmos. Si pas kuptimit tradicional, si pas kuptimit zahir, pra ekzoterik, profeti Muhammed udhëtoi pra me kalin e ti me burak,
në Jeruzalem, pastaj prej Jeruzalemit u ngrit në 7 palë qiell dhe u takua me pejgambert e Zotit. Pejgambert e Zotit, sipas tyne, edhe pse trupat e tyne jenë në tokë, mirë po Zoti, për hatër të profetit Muhammed i ngjalli ata me trupa edhe me trupat e tyne, ai fizikisht u falë në Jeruzalem edhe u takua pastaj interesant edhe gjatë udhëtimit e tij në përqiell. Dhe jo vetëm, por zemra profetit Muhammed si pas tyne djetarve është bo operacion, edhe angjëlli ja ka hek të gjitha gjurmet e gabimit dhe dyshimit dhe është mbush me gotën e menqërisë dhe të besimit. Këtu në këtë interpretim bukfalist, në këtë interpretim literal kemi edhe probleme tjera, sepse Bejtul Maqdis, xhamia e Jeruzalemit, ose kupola e shkëmbint, Kubbetu Sakhra, nuk ka ekzistue në atë kohë, por është ndërtuar nga kalifi Abdul Malik, edhe ai është që e ka porosit ndërtimin e kupolës së shkëmbit. Grupi i dytë i muslimanëve kanë prirje që të mendojnë për Mi'rajin si një metaforë, një ngritje shpirtënore, dhe e kuptojnë atë në sferën ezoterike. Këta muslimanë sugjerojnë se e gjithë historia është një alegori, është një simbolik, dhe këto vargje nuk duhet me u marrë në kuptimin e tyre drejt për drejt, dhe s'ka nevojë që bëhen komplikime dhe aludime komplekse metafizike, teologjike dhe kosmologjike siç jemi mësuar të xhexojmë. Shumë sufist që ndjekin misticizmin islamik edhe në të kaluarën, po edhe sot kanë thënë edhe thonë se ngjarja tregon historinë e shpirtit të profetit Muhammed duke u ngjitur në qiell, ndërsa trupi i tij qëndroi në tokë. Interpretimet ezoterike të islamit kanë tendencë pra të theksojnë dhe me thanin shpirtnore të Mi'rajit. Mi'rajit si pas tina është një simbol i udhëtimit të shpirtit dhe potencialit njërzor që të ngritet nga mbeturinat e jetës materiale për mes lutjes, devoqëmëris dhe disiplines në pjedestalin e lartë shpirtnor, për mes kërkimit shpirtnor që qënë shpirtin në gjendin e bashkimit shpirtnor me hynorën. Këta mistik kur të flasin për Isra'n e Mi'rajin, po flasin për njeriun e përsosën. Traditat gojore dhe tregimet të kombinuara historike të Mi'rajit kanë gjetur shprehje jo vetëm në teologji, por edhe në art, në poezi dhe në filozofi gjithashtu. Historia e udhëtimit të Isra'n e Mi'rajit ka hyrë edhe në literaturën universale. Si pas Miguel Asin Palacios, Isra'i dhe Mi'rajji ishin modeli që e kanë frymzuar edhe Dante Alighierin të shkruan të komedinë e tij hyjnore. Duke filluar që nga shprehjet fizike dhe të mrekullueshme, deri te ato shpirtënore dhe personale, poetike dhe shpjegimet filozofike të Mi'rajit, gjitha këto pasqyrojnë temat përbashkëta, edhe përfshin ngritjen shpirtënore, pastrimin e shpirtit dhe përulësin para hyjnores. Sipas interpretimit ezoterik, fjala mesjid, fjalë për fjalë do të thotë veni i sejzdes. Në mënyrë ezoterike, veni i sejzdes nënkupton në nështrimin e shpirtit. Pra në shpirt është veni adekuat ku shpirti i besimtarit duhet me bo sejzden. Dhe më uqkri pra në realitetin e lartë. Pra ndaj në mënyrë ezoterike, gjatë Mi'rajit, pejgamberi alayhissalam çka boni, e asgjësoj vetën e ti, materiale. Pra u bo fena, uqkri. Ta quj ashtu, në shpirtin universal, në xhamin e shajt, dhe me pas ungrit me tej për të bashkuar me intelektin universal me zgjidin më të largët. Mesjidi i shajt i referohet shpirtit në kuptimin e nefsit, ndërsa mesjidi më i largët do të thot intelekti i pastërt. Burak, baraka, fjalë për fjalë nga gjuha arabe do të thot ka shkelqyer. Pra, zemra e pejgamberit alayhissalam edhe shpirti i tij në këtë natë kanë shkëlqyer. Ndërsa kali simbolizon përvojën ndriçuese ose njohurinë ndriçuese që i është dhënë atij dhe përmes kësaj njohurie ndriçuese është ngrit pra prej një niveli në një nivel më të lartë dhe shkoi deri në shpirtin universal përmes Mi'rajit të tij shpirtënor, përmes ngritjes shpirtënore. Disa mistik kanë thënë se sejdja është kur ti e hedh vetën në tokë. Pra, nënkupton kur profeti Muhammed,
Kur e pa këtë vizionin, kur ju sqarua vizioni i qartë, në botën e ti shpirtnore, ai më njëherë ja dërzoi besimin e ti shpirtit universal, pra ju dërzua Zotit me një fjalë. Toka simbolizon shpirtin universal, i cili është mbajtësi i të gjithë shpirtave, ashtu si toka është mbajtësi i të gjithë trupave. Si pas këtyne mistikve, të gjithë munden dhe duhet të kthehen në qiellin e shpirtit universal. Pasi njeriu të ketë kuptue thelbin e egzistencës, ati i mbetet detyra. Kur ai e njeh vlerën absolute të shpirtit të tij, ta bëj vetë rrugën e drejtë për drejtë dhe ta çoj shpirtin e tij individual në mënyrë të vazhdueshme dhe ta lidh me shpirtin universal. Pra, shpirtin e tij individual me e bën një edhe me e shkri në shpirtin e tij universal. Pra, me një fjalë më ju dërzuar hinorës. Kjo është drita e Allahut, që është përmend në kapitullin Nur, që është kapitulli 24 me radhë Kur'an, gjithsesi në ajetin 35 të saj. Sipas tyre, ky është intelekti universal, dhe drita e intelektit është shpirti universal. Dy drita, dritë mbi dritë. Sipas profetit Muhammed, lutja është ngritja e besimtarit, është mi'rajul mu'min. As-salatu mi'rajul mu'min. Kur lutemi na ose kryjm adhurimin e namazit, ne jemi ul në dyshime, në tokë. Prandaj mund të mendojmë veten tonë si afër në mënyrë simbolike me vendbanimin tonë original, afër Allahut. Kur zhytemi dhe humbasim plotësisht në lutje, kur kryjm sujudin, fizikisht po edhe shpirtërisht, ne e bëjmë veten një hap me afër Allahut, një hap me afër përmbushjes së urdhnit të Allahut. Cili është urdhni i Allahut që duhet përmbush? Bëni sejdë dhe afrohuni. Wasjud waqtarib 96:19 Kurani i Shejt. Tham që një drejtim i tillë është përfaqësuar nga shumë mistik, nga koka e tyre, Sheikhul Akbar Ibn Arabia e ka identifikuar mirajin me tokën e trupit të dikujt, duke thënë se lartësia juaj duhet të vijë edhe në tokën tuaj. Edhe në tokën tuaj duhet të gjendet qielli juaj. Pra toka simbolizon trupin ton. Në trupin ton duhet me gjetë qiellin ton. Duhet me zbuluar qiellin ton. Sipas Ibn Arabiut, Isra'ja mbi të gjitha është një simbol arketipi i më të lartës. Sipas ti kjo nuk ka ndodhur vetëm një herë, por shpesh herë në jetën e profetit Muhammed. Profeti Muhammed sipas ti ka përjetuar edhe dikun parafërsisht 33 udhëtime. Kategoritë sufiste të tila si metafora e udhëtimeve në Zot, ose fena, ose e udhëtimit shpirtnor, ose dalimit komplekse të stacioneve me kamat, fazave, me nazil, me lëkuta rab. Këto gjana që mundohet edhe Ibn Arabiu të isharaj në librat e ti, sidomos librin e ti Futuhatin Mekije, si pas tyne nëse udhëtimi i Isra's e Mi'rajit, merët bukfalisht, merët udhëtim fizik në kohë dhe distancë hapsinore, do të thëtë që na nuk mune mu taku kur me Allahin. Sepse fizikisht, nëse Zoti qenë ka përmi 7 pol qelë, fizikisht nuk mune kur me shku të Zoti. Kja kundështën edhe Kur'anin, sepse Kur'ani thëtë që Zoti është me neve ku do që jemi. Në ajetin e Isra's nuk thuhet që profeti Muhammed shkoj të Zoti fizikisht, por thuhet që boni Isra në mënyrë që Zotit ti të rëgën të ati shenjat e ti, që do të të që shenjat e ti jenë atje, e nuk është aj vetë. Pra, shenjat e Zotit gjenden në horizonte, po gjenden edhe në shpirtat tonë. Qejt e këti udhëtimi, profetet dhe engjit e populojnë qelin e Perëndis. Pra, në tempullin e Zotit gjenden shpirtat e pasër të besimtarve. Në fronin e Zotit mund të arrijë vetëm besimtari që e ka pastruar shpirtin e tij. Aty bëhet zbulimi i fundit. Sipas Ibn Arabiu këmbgul se këto janë vendet e zemrës, pa këto janë maqamatul kulub. E nuk janë sferat e fizikës. Ne vim dashur miq, po paraqesim edhe disa fakte, edhe disa dëshmi që vërtetojnë teorinë tonë dhe faktojnë absurditetin e tefsirit më gjëronësës. Dihet fare mirë që pasi që kanë rrujet profeti Muhammed, trevat islame jënë zgjenu, edhe aty kanë dëbërtuje shumë doktrinat huja, që disa herë
kanë pajtuar me mësimet islame e shpeshherë janë kundërshtuar me mësimet e Kur'anit. Muslimanët të ndikuar nga krishterët, të cilët besojnë se Isa alayhis salam u ngjall dhe u ngrit në qiell, ata keq kuptuan edhe tekstet fetare islamike dhe u dhanë aty në konotacion të gabuar. Ata aluduan se përderisa Zoti paska pas mundësie me ngrit Isën alayhis salam në qiell, që shtojnë katolikët, atëherë Zoti mundet edhe ka mujt edhe profetin Muhammed mi a jap një përvojt tilë. Dhe kanë shikua ajetet e Kur'anit, i kanë gjetë 2-3 ajete, dhe u kanë dhënë aty në interpretim ekzoterik. Pasi që Muhamedi a.s. është pejgamber më i zgjedhur se Isa, atëherë edhe pejgamberi a.s. ishte dashur me pas një përvojt tilë trupore. Qyre, vetëm vargu i parë nga kaptina Isra, nëse e meditoj me vëmendje, është i mjaftueshëm për të provuar se udhëtimi i Isra's e Miraxhit ka qenë udhëtim shpirtëror e nuk ka qenë udhëtim fizik. Fjalët Isra edhe Leilen tregojnë qartë se i gjithë udhëtimi ka qenë pra udhëtim nate, ka qenë përjetim që pejgamberi Elisame ka arritë gjatë natës. Kemi thonë, nëse pas ka qenë një mrekulli që Zoti ka dashur me sfidue pagant me kas, atëherë pse nuk e boni ditën edhe me e pa ata këtë mrekulli me çepallat e synit? Ajeti me te thot se arsyeja kryesore që ndodhi ishte që ne ti tërgujmë pra ati shenjat tona. Në anën tjetër, këta muslimanë kanë harruar se bashkë në kaptinën Isra, mosbesimtarët e Mekës e kanë shprehë gatishmërinë e tyre për të pranuar Islamin, me kusht që t'ju plësohen disa shenja. Ata i thanë profetit të shejtë se nuk do të besoni derisa ai të ngjitej në qiell. Dhe jo vetëm, por ka të vindë të poshtë me sjellë edhe një libër që ata do të kenë mundësi ta lexonin më pastaj. Për këtë, Zoti i shpalli profetit shajt edhe i tha, Kul subhana rabbi, hel kuntu illa bashara rasula. I shajt është Zoti im, po unë jam vetëm një njeri. Unë jam një njeri, i dërgumi Zotit, nuk jam unë astronaut, nuk jam unë anije kozmike. Kjo vërtetën me vendosmëri se nuk është praktike Zotit që një njeri të ngjitet fizikisht në qiell dhe të kthehet përsëri në tokë. Në ajetet e tjera, Zoti shprehet qartë Kur'anse, ai nuk i thën praktikat e tij. Kur ju nuk do të gjoni ndryshim në rrugën e Zotit, edhe kur nuk do të gjeni ndonjë ndryshim në traditat e Allahut. El Fatir ajeti 44. Falen tajid li sunnati llahi tabdila. Walen të gjitha li sunet i lejta huile. Nuk gjani në rrugën e Zotit ndryshim. Dhe nuk gjani në traditën e Allahut ndrym. Pra është shumë absurde, edhe shumë gabim edhe bjendesh me këto ajetet Kuranit, me thonë që të Zotit shkuhet njërë fizike. Në ajetin 61 të poksaj sure, shofim se po fletë për një përjetim edhe një ultim edhe një vizion shpirtënor, e nuk po fletë për një ultim fizik. Qa thot ajeti 61 në kaptinën në Isra? Thot dhe ne nuk e bom vizionin që ta tërguam ty, vetëm si sprovë për njerëzit. Fjala e ru'je që është përdor në këtë ajet kuranor, si pas kontekstit në cilin është përdor, mund të nënkuptoj edhe një pamje shpirtënore që do të thot se udhëtimi që bani profeti i shejt ishte një udhëtim shpirtënor. Pra, Zoti gjatë këti vizioni ja tregoi atij disa shenja, i tregoi atij disa argumente. Në lidhje me Miraxhin, Kurani famnalt në surën Nejm qartë thot, Ma kadabal fuadu ma ra'a. Zemra e profetit nuk gënjeu për atë që ka pa. Në këtë ajet kuptojmë qartë se trupi fizik edhe sytë fizik të profetit nuk kanë qenë dëshmitar të këti udhëtimi, sepse si kur trupi fizik edhe sytë fizik të kishin qenë dëshmitar të këti udhëtimi, atërë qëfar nevoje kishtë të Kurani famnal që të përmende El Fuad, që të përmende zemrën. Pasi që Kurani përmendi fjallin El Fuad, këtu në këtë ajet kuranor, atërë kjo aludën qartë se udhëtimet e për zemrëta shpirtnore të profetit Muhammed u bon me zemrë, jo fizikisht. Në video në vjetër që kemi majtë për këtë tematik, kemi sëru edhe faktin se në Sahihun e Buhariut, përmendet se ky vizion ju tërgua pejgamberit të shenjtë midis një gjendjes gjumi dhe zgjimi. Në një transmitim tjetër të Buhariu, thuhet,
قال واستيقظ وهو في مسجد الحرام. Tha, profeti i shajt u zgjua ndërsa ishte në xhamin e shajt. Në një hadith tjetër thuhet wa huwa naimun fil masjid al haram, ndërsa ai ishte duke fjet në xhamin e shajt. Kjo dërgon qartë se e gjithë kjo pra ka qenë një ëndër dhe këto vegjime profetike që ju dhan atij ishin shpallje. Në hadith e ka ardhë se profeti Muhammed ka thënë wa tanamu aini wa la tanamu qalbi. Syni im flan, por zemra ime nuk ka fjetur. Buhari u shënën edhe hadithin e Aishës, e cila ka thonë se kush i thët që Muhamedi a.s. e ka pas Zotin me qepalat e ti, a ju ka rajt. Pastaj Aishja e ka recitua vargun vijus, sytë nuk mund të arrin ato. E a ja arrin shikimet. Argument për këto muni me mora dhe kaptin në shura e vargun 52. Nese edhe këtyn argumente nuk i bisani, une nuk di qëfar provave, matë mdhaja duhet me ju paracit. Ajetet e Kur'anit i tham, hadithet e profetit Muhammed, këtu e në disa prej transmitimeve. Edhe Aisha, gruja profetit Muhammed, ka dëshmua se kjo ngjarje nuk ka ndodhë fizikisht. Për kundrazi, a ishte një udhtim shpirtënor i përjetuar nga profeti Muhammed. Si të shofë nëse edhe dikush mas gjithë kësaj nuk është i bindun, atëherë leti përgjigjet pytjeve tona. Në hadithet e mirajit, thuhet se Muhamedi a.s. ka thonë, mo është siel mua një tas ose një got e artë që ishte plot me menquri dhe besim. Hadithi është Buhari, 3207. Nëse kjo do të ishte një udhtim fizik, atëhere dikush duhet me u detyrua me pranua se menquria edhe besimi në të vërtet jenë objektet prekshme që mund të bartën tabak në gotë edhe mu mush gota me menquria edhe besim. Kjo gjo është nonsens, i thujnë. Në onën tjetër në këto hadithe, përmendet që pejgamberit a.s. i është qa zemra dhe i është la dhe i është pastrua me ujnë e zemzemit. Thjesht mundet me bo dikush një pytje legjikshme, cila ishte nevoja që ati t'i qaj e zemra dhe t'i boj operacion. Qarja e gjoksit dashën miq, ne ajetet e Kur'anit, e ka kuptimin e depërtimit të njohurive hynore në zemrën e besimtarit. Merë një fjallin në gjuhën arabe, sharaha, si idiom, edhe gjurmojeni edhe hulumtojeni se qëfar kuptimi ka kur djenë Kur'an. Kini me pa që po fletë për një qarje metaforike, që në kuptën kur ditunit hynore i depërtojnë besimtarit në zemër. Për ndryshe i bie që qenë ka pastrua vetëm gjoksi dhe zemra profetit Muhammed, dërsa besimtarit e tjerë thjesht mundën me pasiri. Ku është esenca gjithësaj? Esenca gjithësaj është se veç profetit Muhammed ju pas ka pastrua zemra, neve nuk mundet me muna u pastrua, sepse s'ka mundësi neve zemra jonë me në u bon operacion edhe me hynja ty me ardhë me lajket edhe me... Hadithet thonë gjithashtu se profeti u takua me pejgamberë që ishin parajs. Në surën Hijr, 15:29, Kurani famnal thëllë qartë se lodhja nuk mund t'i prek ata, e ata nuk do të dëbohen prej aty kur t'hynë dhe njëherë. A do të thëtë kese kur profeti Muhammed u këthien tokë, pejgamberët e Zotit u hoqën gjithashtu nga parajsa dhe erdhen prapë në vërrezat e tyne? Apo pejgamberi a.s. u takua me pejgamberët, pra u takua me sferat e tyne qiellore dhe ja arriti arritjet e tyne hyjnore? U takua me Ademin a.s. qiellin e parë, pra arriti qiellin e parë të ngritjes shpirtnore, pastaj u ngrit në qiellin e dytë dhe arriti edhe pozitën që e kishin arrit pejgamberët që bananin qiellin e dytë. Po flet për qiell ezoterik, dashën miq. Sipas ezoterikës, edhe 7 polqiej kanë kuptime shpirtnore. 7 polqiej janë trupin ton. Janë 7 trupat shpirtnore që secili prej neve i ka në qenien e tij dhe i posidon trupin e vet. Edhe na du të njoftë këta qejtë e tonë, edhe du të zbulu këta qejtë e tonë, dhe pastaj në momentin që i njofim, atëhere dim si të ngritemi edhe të banojmë në qelën e Zotit. Nëse dim ti
ti dalojmë edhe e kuptojmë sferën e ty në qëllore, atëherë e kemi njohë vetë vetën tonë. Kër jemi këtu të 7 palqej, duhet të adim se fjala 7 palqej nuk është ere. Edhe në civilizimet e hershme, duke fillua prej ati matlashtit, civilizimi Babilonis, edhe hebrejt e vjetër, edhe në kabalan mistike përmenën qejt, disa arabini kanë përmenën 7 palqej, edhe të egyptian të elasht. Edhe të egyptian të lasht, pra, jënë përmen 7 palqejt. 7 palqejt, edhe 7 sferat, ose 7 trupat e njeriut përmenin edhe në filozofin indiane, ose në filozofin e linjes. Filozofia hindu, filozofia budiste i përmen 7 palqejt, ose 7 trupat e njeriut, ose sinteza 7-she. 7 palqejt kam përmen edhe tarikatet sufiste, bilem ta kalzojnë qeli parë dhe ku ashtë qeli 2, qeli 3, qeli 4, që ka simbolizion qeli 7 e kështu më radhë. Sufit jenë të njërë për këto qashtje. Pra, 7 palqejt jenë përmen edhe prej gnostikve musliman, jenë përmen edhe prej mistikve krishter, bilem ata kanë shkru edhe libra, 7 palqejt kanë shkru libra, që ka jenë 7 palqejt? Jënë përmenë edhe keldasit e vjetër i kanë përmenë 7 palqil. Pra, 7 palqil, nëse i marim kuptimin shpirtnor, ezoterik, po flasim për qit për nivellet tona qenjës tonë. Nuk po flasim për qit fizik. Nëse ngjarja e Isaras e Mirajit, do të merët fjallë për fjallë, na qënë në pretendime tjera false dhe absurde. Dhe jo vetëm kaq, po, si që po e shofim, vjen desh edhe me fragmentet edhe shkrimet tjera të shejta. E nëse e pranoni këtë realitet, atëherë do të pranoni edhe realitetin Jezu Krishtit, që nuk është ngrit me trup në qilë, por edhe ngritja e ti, edhe ngritja e Idrizit a.s. i referohen ngritjeve shpirtnore. Pra në momentin që e pranoni këtë realitet, atëherë bëhet e pavleshme edhe një farfor me shemet edhe ajo skultura që e keni gdhend kur falni për Jezu Krishtin. Duke i shqyrtu pra këto pikat të Kur'anit të shajt, edhe hadithit profetik është mase e qartë, në bëhet e qartë se Isra'i dhe Miraxhi ka qenë një udhtim shpirtnor. Po, mundet që ky reflektim i shpirtnor që profeti Muhammed ka përjetuar në jetën e ti, të ketë ndiku edhe në trupin e ti. Për këtë arsye, une nuk e shoh absurde, nëse themi që po, ngritja e ti shpirtnore ka ndiku edhe në trupin e ti, sepse momentin që intelekti jon edhe shpirti jon ngritet nivelin e duhur, edhe kupton hynorën e kupton Zotin, pra bashkuat me Zotin, automatikisht prej këti nuri, prej kësaj drite, atëherë udhëzohet një farforme edhe ndriçohet edhe pjesë fizike të mund qenjes tonë. Pra nëse shpirti thonë ndryshe, nëse shpirti është rahat, nëse shpirti është qetë, nëse shpirti e ka gjithë Zotin, atëherë prej një përjetimi, prej përjetimeve tila shpirtnore, atëherë shenë hajrë edhe trupi, edhe mishi, edhe gjaku, edhe truni, edhe zemra jonë, edhe gjymtyrët e tona fizike. Po, në këtë kuptim, Isra'i dhe Miraxhi i pejgamberit a.s. mune me thonë që jenë përjetua dhe me thonë edhe fizikisht edhe shpirtnisht. Pra, edhe fizika profetit Muhammed, pra, edhe shpirti profetit Muhammed, dy antë e tina jenë ndryshua hynisht. Përfundimisht, nëse marim parasysh ligjet kosmologjike të Zotit në qiell dhe në tokë edhe në natyrë, se bashku me provat e siguruara në Kur'anin fanalt dhe hadithet profetike, dhe provat logjike, dhe përvojat mistike, na bëhet e qartë, dhe mese e qartë, dhe prerazi e qartë, se Isra'i dhe Miraxhi ishin shenja shpirtnore që i dhanë profetit të shenjtë. Për ndryshe, nëse Isra'i kuptohet në sferën fizike, atëherë na si besimtar nuk kemi kur farë përfitimi, pasi askush prej nesh nuk po më i ka mu ngrit fizikisht e me shkuat e Zoti. Allahu profetin Muhammed na ka sjell që të pasohet, ashtu si që ai u ngrit në pjedestalet e larta shpirtit, Zoti përmes ti deshi që të mësej edhe neve se si ta bojmë një gjatë t'il. Kremtimi i ngjarjes e Miraxhit
nuk ka të bëj vetëm me përkujtimin e një ngjarje të thjeshtë pra historike që ka ndodhur shekuj më parë, por është një thirrje për reflektim mbi jetën tonë përditshme dhe qëllimin e jetës tonë. Në ajetin 29 të surës Hijr, Allahu na kujton origjinën dhe statusin e lartë të qenieve njerëzore. Duke i referuar krijimit të Ademit a.s., Allahu thotë se ai i friu ati shpirtin e vetë. Ky ajet tregon se qenjet njerëzore kanë brenda vetes shkendijen hyjnore. Gjithkush duhet përpiqet pra të bëjë më të mirën e tij për të pa këtë shkendi hyjnore dhe për ta gjetë këtë shkendi hyjnore dhe për ta zbuluar këtë shkendi hyjnore dhe për ta mbajtur gjallë e mos ta lë që të shuhet. Ne jemi prekupuar shumë me jetën tonë materiale dhe kemi braktisë përgjësitë tona shpirtërore. Miraxhi na ofron një mundësi për të reflektuar dhe krijuar një ekuilibër në jetën tonë, në mënyrë që përgjësitë tona shpirtërore të mos braktisen. Zemra jonë është simbolikisht vendbanimi i Zotit. Prandaj është me rëndësi të madhe të përpiqesh të kesh një zemër të pastërt. Tham se nuk është vetëm profeti Muhammed ose evliat e Zotit që mund të arrijnë këtë gradë. Kushdo që është i vendosur, mjaftueshëm dhe mundohet, do të arrijë qëllimin. Normalisht ka faza. Duhet të përpiqesh në mënyrë të përsëritur, të vazhdueshme derisa të arrish cakun. Ai i cili mundohet që të arrijë tek na, Zoti po thot në Kur'an, ne do t'i ndihmojmë atij. Secili prej nesh duhet ta ketë atë marrëdhënien e tij individuale unike me Zotin. Ashtu si profeti, edhe ne kemi një histori shpirtërore. Një histori që gëshëton momente të ndryshme në jetën tonë, kur mund të kemi përjetuar diçka të papërshkrueshme, diçka përtej vetvetes, ose diçka që na bëri të ndjejmë një lumturi që tejkalon çdo gjë materiale. Interpretimi ezoterik i Miraxhit thekson se ky moment apo gjendje shpirtërore kur shpirti vjen në kontakt me hyjnorën, është përtej kohës dhe hapësirës. Kështu Miraxhi bëhet simboli i udhëtimit të çdo shpirti drejt Zotit. Është niveli më i lartë i imagjinueshëm që një qenie njerëzore mund të arrijë në rrugën drejt shpirtërorës. Një përvojë e tillë shpirtërore pra, është e mundshme edhe për qenjet e tjera njerëzore. Kjo mbështetet nga raportet se kur profeti Muhammed po kthehej nga Miraxhi, ai u sigurua nga Zoti se edhe pasuesit e tij do ta kenë salatin. Pra përmes salatit ne përjetojmë ngritjen edhe lumturinë tonë shpirtërore. Nëse ne i kryjmë me kujdes këto rregulla fetare, atëherë edhe ne kemi gjasë të ngritemi në këto nivele të nënta të shpirtit. Siçoftë është e rëndësishme të theksohet se ajeti nga Kurani Famnal që regjistron Miraxhin e profetit i referohet atij si një abd. Pra i referohet atij si një shërbëtor i Zotit e jo profet i Zotit. Çfarë do të thonë kjo? Kjo hap derën për interpretimin se çdo shërbëtor i Zotit i cili ushtron veten në rrugën shpirtërore e ka potencialin e arritjes së këtij statusi të lartësuar. Sipas Kuranit, ne kërkohet që të jemi të rregullt në praktikimin e besimit dhe lutjes, të veprojmë në përputhje me etikën e Islamit dhe të kryjmë dhikrin, që është kujtimi i shumtë i emrave të bukur të Allahut, dhe të munduhemi që t'i realizojmë në jetën tonë. Çashtu qysh i realizoj që to emnat e bukur të Allahut dhe esmat e bukur të Allahut, profeti Muhammed në jetën e tij. Në natën e shenjtë të Miraxhit, le të reflektojmë mbi udhëtimet tona dhe potencialin shpirtëror për të ngritur mbi të përditshmen. Miraxhi ka të bëjë me ndjekjen e më të lartit dhe në përkujtimin e tij. Ne duhet të rinovojmë angazhimin ton për të ndjekur gjurmët e profetit. Le të përpiqemi pra të jemi më të vetëdijshëm shpirtërisht dhe të pyesim veten se çfarë mund të bëjmë për të përqendruar më shumë në këtë pjesë shpesh të lënë pas dore në jetën tonë. Është rruga e mendimeve filozofike, e meditimeve shpirtërore, e veprimeve altruiste dhe e lutjeve tona të sinqerta, që zemra jonë të mund të pastrohet dhe të bëhet pranuese e pranisë hyjnore. Ne duhet ta kuptojmë dhe ushqejmë këtë marrëdhënie me një ndjenjë të thellë dashurie, për ulësie dhe mirënjohje. Dhar Zotin që të reflektojmë të gjithë si shoqni. Kaq për sonte, miru pafshim në takimet tona të ardhshme, mirë mbetëshi.